Maqedonisë i hape negociatat, ndërsa Shqipërisë jo. Merkel nuk mund të marë asnjë vendim pa miratimin e Bundestagut. Siç mësohet më tej, nga qarqet politike pranë CDU-s, afati kohor që nga publikimi i raportit të progresit të BE-s në 29 maj deri në samitin e BE-s në qershor nuk mjafton për të marrë një vendim për çeljen e negociatave. Vendimi i tyre do të shtyhet në shtator. Ky është lajmi që raportoi pak më herët përsa i përket mundësisë së hapjes së negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Por ndryshe duket situata me Maqedoninë e Veriut pas arritjes së marrëveshjes së emrit me Greqinë. Sipas medias zyrtare gjermane, kancelarja Angela Merkel ka ushtruar presion ndaj presidentit francez Emmanuel Macron që ky i fundit të bëjë lëshime për shkupin dhe të pranojë hapjen e negociatave.